de kem pushim. Vin an klab me që baktim. Me shon trupi nuk po tena. Ki nevoj për inspirim. S'po vi këtë me shiqmek. As po vi me fore wek. Po vi me pi me klik ta me kom qef. Mos me pagu cek. Jo që s'kam po veç për qef. Jo po shtyni me ku shef. Mos unë fuj që kishum pare. Jam i ka që me fyser. Tena ju s'ki në nevoj mu tut. Se me juve jam i but. Hajta bit ma qat policin. Deri sot i ky qi trut. E mas ne shkoj në ambanis. S'kam sa unë hajde tim bis. Nëse spritët me shmu shpe. Mos ta nini që mna i kfes. Kam qef me posti qka me mu. Mu pap me mu gucim nuk kan. Unë me mëso e ty ta han. Rejpën e pojse më pjen ta man. Si shti hum ku dohet, ku dohet. Të duhuret kit qit. Për duhuret i prahoret i nëzirre hekën qit. Qërë ju po keni shumë aknejtur. Mu me donacione. Tisha kontra nëri rejpit. Si shit ju kur formacione.